tragedi te të e rënd. 19 vjeqari u hedhë helm dy prinderve, ja detajet shokuese. Një njare e rënd ka të rënditër Bolognën e Italis, si pas medjave italiane, një 19 vjeqar, Alessandro Asoli, dyshohet se u ka hedhë prinderve substancë helmuese, duke ishka këtuar vdekjene me një hershme babajt, ndërsa nëna ka shkuar në gjëndjet e rënd në spitalë, ka qenë veti riu që njoftoi ambulancën rreth orës 22 të mbrëmjes së djeshme dhe më njëherë në banesën e familjes mbërritën edhe karabinerët. Familja jetonte në Via della Costituzione, në zonën e banimit të fshatit Casaleccio, në një apartament në katin e tretë. Ngjarja është rrethuar me mister dhe arsyet se përse djali helmoi prindërit e tij mbeten ende të paqarta nëna e të rjut u gjetë në gjëndje të rënduar dhe u dërgua me njëherë në spital, edhe pse gjëndja është me aftë rënd, ndërkoj që babaja solit ndëroj jetë në banes. Djali dyshohet se ka përdor një substancë që karabinirët po e analizojnë për të parë nësa ajo i ka vrar prindit e ti. Ndërko në guzhina ta gjetë një gotë me një substancë që do të analizohet nga mjekësia ligjore, Djali u morë në pyetje për një kohë të gjatë nga hetuesit për të kuptuar metodat dhe shkaqet e gjestit të tmerrshëm. Në lagjen ku jeton të familja u panë fqinjët e frikësuar për të mësuar atë që kishtë ndodhur, ndërko që mjeku ligjor më bëriti për të egzaminuar trupin e babajit të djalit. I riu në fund të marrë së pyetjeve u undalua nga karbinierët dhe prokurori, dhe si pas të gjitha gjasave, ndajti do të zyrtarizohet akuza e vrasjes. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube. Jeto shëndetshëm.